Jo, veç fal. Ah, më fal, më fal, hajde, hajde. Që, ipët një banes e re, komplet e re, kjo është saloni këtu, hajde po kalem te kuzhina, kuzhina i këtë i ka gorenje, se me kojshi është me gorenje këtu. Kjo shka është, ka i thënë kësaj? Mikrovala. Ha, mikroval, bravo. Dritat janë drejshme asi të indiskret. Këtu është për me lon naj machin. En, asi jo en veç e i thënë. Kjo është Depo. Kineski, ky muri kinez. Shpojzi. Kuzhina e kompletuar me taç. E këtu veç një syngjer edhe me shku punë me punu. E të po kalem, këtu është një dhomë e gjumit, si për fëmijë ose një zyre, në varet që po don. Këtu është një master bed për prindërit, çmimi 500 euro me mobiljet mobilohen qëtash. Kjo është banjo e kompletuar, afroju pak, qa është. Edhe kjo është e tëra, pra jipet banesa me qira 500 euro në 70-80 metra katror me dy dhoma gjumi, salon, kuzhinë, banjo edhe depo në Prishtinë, Veternik, afër Gorenjes. Thirrni, e keni telefonin aty në portal. Respekti.